Por e kemi pas na përgjegjësinë, kemi hek dorë prej kryeministrit komplet që me mujt me i zhblloku institucionet edhe me ecë përpara. Vetëvendosja ka testin që ku e ki përkrahjen qytetarëve, bën diçka. Po këta 6 vjet kur gjo nuk kanë bo. As një premtim, i ki dy ekspozet kryeministrit që ka dalë ka bo fushat midis parlamentit, as një premtim i ti, jo sot tem tjetër, si ka premtu popullit gjonat e njëjta që ja ka premtu para 6 vjetëve. Që tregoj diçka. 113 ditë. 5 vjet me radhë. Besoj krejt sektori i sigurisë, as një investim kapital tri se ko. Kolona buxhetore për investime të reja, që i bjen nëse ki planifiku diçka të re, është e thotë, le të shkojnë qytetarët në Google të gjejnë buxhetin është publik. Në të gjetë një kolon të investimet e reja, kapitale, projekte të reja, të gjeshin një shifër që s'është bartje buxhetit, unë e pe pranoj që e kom gabim, e zoja ka të drejtë.